Ishte një qetësi prallore unë dhe antari I juris përballë meje. Mendoj se dash maksimumin tim, mendoj se gjithçka shkoi mirë. Kam aq ankth brenda vetes sa që se di, më mirë të mbaroj sa më shpejt, le të jetë po, le të jetë jo, po vetëm dua që gjithçka të mbaroj dhe ta marr vesh sa më shpejt se si do shkoj. Deri këtu dhe të kthehem pas do ishte ndofta gjëja më e trisht dhe me gjithë zemër dhe uroj me gjithë shpirt që gjithçka të ketë shkuar mirë dhe rruga ime të vazhdojë akoma dhe më gjatë se sa kaq. Ku po të këndoja isha e gjitha gjithë kohës në tension, nuk e di shpresoj shumë që të kem dhënë maksimumin sepse kam punuar shumë dhe jam përpjekur shumë që kjo ditë jetë e rëndësishme për mua. Baby, I'm not like the rest. Don't wanna break your heart. Wanna give your heart to break. I know you're scared it's wrong. Like you might make a mistake. There's just no life to live. And there's no time to waste. To waste. So let me give your heart a break. Juria, se çfarë po mendon për mua, isha në regula, çdo gjë po shkonte siç duhej. We don't need the money, we can make it all work. But he had it out on Sunday, they had come home Monday. I stay up waiting, anticipating, and pacing. But he was chasing paper. Got up in the game, that was the last I heard. But I will love it till the end of time. I will wait a million years. Promise you'll remember that you're mine. Baby, can you see through the tears? Love you more than those bitches before. Say you'll remember. Nuk dua që gjithçka të ndërpritet këtu, sepse muzika për mua është një ëndër e madhe, një pasion I madh dhe dua që të shkoj sa më larg. Si je? Mirë. Adela, si ndihesh? Mirë. Është pak stresus kjo fazë. Je kënaqur nga performanca jote? Jam e kënaqur, por ndoshta mund bëja edhe më shumë. Ti sot performove mirë në mënyrë korrekte. Unë kam dëgjuar edhe audicionet e tua të mëparshme për jetën e sigurtetës. Nga dhe unë mendoj që mund bëja edhe pak më shumë. Janë disa aspekte nga ty që nuk e di, unë do ta kisha vështirë ti përpunoja ose të eksperimentoja me to se që janë mënyra lineare se ti këndon që është e bukur. Kam qenë shumë dilemë që të them vërtetë, kam qenë shumë dilemë. Prita sot faktikisht që ti ishe e zjarrt ti. Nuk e di pse u krijova përshtypjen që ti je tip energjik. Sepse vokalin e ke të tillë dinamik dhe me këtë përzgjedhje disi më habite. Me këtë them me sinqeritetin më të madh, nuk kam më të mirë ose më të keq. Thjesht bëhen disa zgjedhje që janë të studiuara, të arsyetuara në këtë rast me një vizion. Unë e vlerësoj shumë shpirtin tënd artistik, por fatikisht nuk kam në këtë fazë. Më vjen keq realisht. Katërshja që unë kërkoja këtë vit, fatkeqësisht ty nuk të përfshiva dot. Është kënaqësi. Me sytë në lotë nuk dua të shoh asnjë sot, po e di që ky është një moment prekës. Vetëm 4 vende të lira janë për të shkuar drejt finaleve. Do të thoja se ndihem e trisht për humbjen dhe i uroj këtij programi dhe këtij spektakli gjërat më të mira të mundshme. Kur dikush më habit, do të thotë që ndezi brenda meje një shkëndijë të vogël. Kështu që them që ja vlen që ne të vazhdojmë bashkë. Jene katër. Falem deri. Ori. Mbaroj. Nuk e besoj do jo është. Është pa të thushme. Je gëzuar shumë? Po, shumë, jam shumë e lumtur, jam shumë e lumtur, jam shumë Albanin. Ozo. Adela, një mrekulli apo jo ndodhi? Po, është një mrekulli e madhe, është dita më e lumtur e jetës time. Shumë faleminderit. Alo, Karush, unë jam Alketa Vejsiu nga televizioni Klan. Të kemi marrë për të një lajmë të gëzuar. Adela ka fituar, është një nga finalistët e X-Factor, kemi Berati për herë të parë në finale. Je lumtur?
Ja foli vet Adeles tani, unë të përshafoj. Ma, doli fjalla jote, sepse unë gjithkohës i thosha mami nuk të kaluar, nuk të kaluar, dhe mami thoshte ke për të kaluar, ke për të kaluar, ke për të kaluar, dhe doli vërtet fjalla jote. Shumë faleminderit. Shumë, unë të, të dua shumë. Tua edhe motrë, tua inës gjerë si babi, tua i gjithve. Dhe bëj festot. Okay. Bravo Berati, jam shumë e lumtur që e kemi Berati në këtë konkurim, se kam dhe një lidhje të veçantë me këtë qytet.